edhe unë kam informata, që ky mbret i Anglisë, mbreti Charles. Mbreti, çu ka emrin? Charles. Ah, kështu ta Faruk. Mbreti Charles. Ja ko nip, ja ko diçka bajanak, ja ko diçka që të gjerë sa bjedi. Që e mona është over, që s'ka më nësi. Që është super fuqi, që është i pari kam shumë topit me kom. Edhe me këtë futbol, kur ka shumë trenera, të mirë që me ata lejtarë, mësë me posë një formullë, dy formula, një rrëdhësmëri, një më knaqë me këshyra anglesë, na përsta po flasë. Na përsta po flasë. Se nësitë i lunë Rodri, është i Sponjës, Luna i Silva i Portugalisë. Po, e se të lunë heqë anglesë aty, se me lunë të anglesë që shtu tapa tapa lunë. Po, po, lunë Foden, lunë Foden, lunë Saka, lunë Arsenal, lunë Deklanaraj. Lunë Foden, lunë Rodri për masë, e ka atjeve. Deklanaraj, po, unë e përfëndimtore, këmë përfëndimtore, këmë unë e përfëndimtore, këmë, si mas, a i gozi prom, tha unë e këmë informacion që Gerrit Southgate këmë informata të menë që s'ka telefon, mrena. Edhe unë këmë informata që ky mbret i Anglisë, mbreti Charles. Mbreti, që ka emrin? Charles. A, kështë ta Faruk. Mbreti Charles, ja ko nip, ja ko diçka bajanak, ja ko diçka këtë të gjerët sa bjedi, që e mona është over, që s'ka më nësi. Po më zbëna i gore më nësë, për qëfarë. O, Liridon, sa janë bushë më mendje Farukët që të këthejet nga Anglija, të e këtheve prapa të e këtheve. Jo, Farukët më sponin se të shumë. Uvërë nuk imësu më bu me Homs, se këta janë Homs në finale. Kush? E fëmështi më bu me Homs, atë në vjeni noti. Qa po thu, bro, do mërë arritje modhe për ta finale, ja? Arritje modhe se kanë super komptore për poro. Ata kanë komptore që të rejnë futbol të pesa boj dhe në kërëm. Me emra me emirë sporë dhe Sardia. Me emra. Me emra e po me loj, me emra. Unë me emra s'di, emri... Bo, ki ty kjo po emri matë mirë saj, po s'di, unë me loj për t'flasë. Me loj futbolin për t'flasë. Me loj futbolin për t'flasë. Këta mujnë edhe me fitue. I Sponjës që bëllun mirë, që shë ko emri? Këta mujnë edhe me fitue. Unë e besoj që fitan. Kush? Anglija. Mujnë me fitue. Se finalet e fund në kanë dëshmu që ekibe që lujnë dëmë të fituin. Po, Italia, shumë e vërtet. Italia, e pashtu Italia. E po shef me lujtë Anglija mirë, a me morë kupën. Po, edhe me lujtë mirë dhe me morë. Ja, dyja, s'ko, një unë zgjere. Ja, dyja. Ja, dyja, s'ko. Ja, dyja. Ja, bukën një okullosë, një unë. A e mundë si të jytë vitin e kalumë. Ja, dyja, s'ko, ja, bukën një okullosë, një unë. A e mundë si të jytë Champions League në vitin e kalumë e futbol bukën. Po e murë. A pas ka dyjat? Po, a i Guardiola bën ato. A pas e? Një Guardiola është janë dy. E pse mos në putë? E unë nga tina jem. Dhe s'bon. Kur jemi tek Portugalin, ajo ishte më mëra pikë në zemër që s'arriti të shpallet pak të në edhe këtë vit kampion për herë të fundit Ronaldo. Me qenë se e ka shantë... Muzja përmenu në në letës e në qoftje. Paru, qaj ekipi jo të Sponja që të rejmë na të ditë futbol që lullë mirë, qështë e ka treneri Sponja? Po e letës.